Edhe 74 vjetorin e çlirimit të vendit politika e festoi e ndarë, ndërsa Partia Demokratike nderoi dje të rënët, sot në varrezat e dëshmorëve të kombit ishin krerët më të lartë të shtetit. Presidenti Ilir Meta, kryeparlamentari Gramoz Ruçi, kryeministri Edi Rama dhe kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj kryen omazhin ndër të dëshmorëve të luftës nacional çlirimtare. Ata vendosën kurora me lule dhe u përulën për para monumentit nën Shqipëri. Pak minuta më pas, për të nderuar të rënët në varrezat e dëshmorëve ishin edhe përfaqësues televizie socialiste për integrim. Në ceremoni morën pjesë edhe pjesëtar të trupit diplomatik të akredituar në vendin tonë, ndërsa ra në sy nderimi i veçantë i ambasadorit serb dhe ati rusë.